بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falënderimi i takon Allahut në çdo situatë. Dërgojmë selamën, bim salavat mbi ulën e profetësisë Muhammedin alayhi salam, familjen, shokët e tij të nderuar dhe të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër e motra besimtar, kanë kaluar 3 javë që na mungon mesazhi i minberit të pejgamberit alayhi salam për shkak të gjendjes që po përjetohet pothuajse në të gjithë rruzullin tokësor. Asnjëherë nga i mimbër nuk na ka munguar duaja drejtuar Allahut xhaneshanuhu për ta dhënë mbarësi në jetën e kësaj bote e shpërblim në jetën tjetër. Në këtë realitet të ri që njerëzimi po përjeton, ku shumë gjëra janë duke ndryshuar, komunikimi, mënyra e perceptimit të jetesës, kemi nevojë për lutje të vazhdueshme të shoqëruara me falënderim ndaj Allahut xhaneshanuhu, që fal mëshirën e tij finore. Edhe kësaj radhe njerëzimi ta kaloi këtë gjendje në sa më pak dhimbje. Në këtë kontekst, mesazhi i kësaj bisede në të cilën do të ndalem është duaja në jetën e besimtarit. Duaja për besimtarin në çështje e ligjëruar në fenë islam, e pëlqyer, por edhe e kërkuar. Duaja për besimtarin është ibadet, shtyllë e fesë, është dritë që mbush hapësirën qellore dhe tokësore. Dritë që ndryshon zemrat dhe mendjet e besimtarëve. Me dua, besimtari fshin gabimet dhe gjunahet, mbrohet prej sprovave që përjeton në jetën e shkurtër të kësaj bote. Me dua, besimtari fiton pajisjen e Allahut dhe largon zemrimin e tij. Këtë garanci Allahu xhaneshanuhu e ka premtuar duke thënë: "Ud'uni estajib lakum", më thirrni mua, unë ju përgjigjem. Raport i drejt mes robit dhe Allahut pa ndërmjetësi. Shtimi i besimit në marrjen e përgjigjes nga ai. Teksa citohet ky ajet koranor, Allahu xhaneshanuhu i ka premtuar njeriu përgjigjen ndaj lutjes së tij, duke e shikuar atë nga pozita e ibadetit. Kur njeriu ndodhet në pozitën e ibadetit, afërsia me të është e papërfillshme. Në këtë kontekst, Allahu i Madhruar ka thënë në surën Al-Baqara: "E kur robërit e mi të pyesin ty për mua, unë jam afër, i përgjigjem lutjes kur lutsi më lutet, pra për të qenë drejt të uzuar, le të më përgjigjen mua dhe le të më besojnë mua për të qenë të drejt të uzuar." Ndërsa pejgamberi alayhi salam ka thënë në hadithin e tij profetik: "Lutni Allahut të bindur në përgjigje dhe dijeni që Allahu nuk i përgjigjet lutjes që bëron nga zemra e pandijshme. Lutni Allahut duke qenë në gjendje që ta meritoni përgjigjen. Ajo është gjendja punës, bindjes dhe sakrificës në sigurimin e harmonisë shoqërore." Ndërsa duaja shoqëruar me injorim ndaj obligimeve, ajo mbetet për herë pa përgjigje. Në lidhje me këtë, Umer radiullahu anhu ka thënë: "Asnjëri të mos neglizhojë në kërkim të rrezikut të tij, e të lutet me duar të ngritura drejt qiellit, duke thënë: O Allah, më furniso, dihet se nga qielli nuk bie as arë dhe as argjent." Duaja për besimtarin nuk është e ligjëruar thjesht për të cituar disa fjala apo shprehje sipas nevojës dhe gjendjes në të cilën ndodhet njeriu, pa ndier domethënien e tyre. Duaja është parashtrim i nevojës që ke vetëm Allahu xhaneshanuhu, ku gjua shqipton, zemra ndjen dhe mendja logjikon. Gjatë duas, besimtari është i vetëdijshëm në atë që kërkon dhe thotë. Zemra ndjen dhe mendja e tij vazhdimisht e kërkon atë çfarë dëshiron. Gjatë duas, besimtari është i vetëdijshëm. Gjatë duas, besimtari është i qëndrueshëm
në atë çfarë kërkon dhe në të drejtë pejgamberi alayhis salam ka thënë: "E dua muhul ibad." Duaja është esenca, truri i ibadetit. Siç vërehet në këtë hadith, pejgamberi alayhis salam ka krahasuar duan me njeriu në zjuar të vetëdijshëm në atë çfarë ai kërkon. Për besimtarin, duaja ngjason një dushi me ujë të ngrohtë që e pastron si shpirtërisht, ashtu edhe materialisht, e gjallëron si një aspekt një shpirtëror, ashtu edhe në atë material. Transmetohet se pejgamberi alayhis salam rejti një person të ulur në xhami në kohë jo të namazit, po afruhet drejt tij dhe i tha: "Pse je këtu në këtë kohë?" Personi u ankua për problemet dhe borxhet që kishte. Pasi e dëgjoi, pejgamberi alayhis salam e këshilloi duke i thënë: "Kur të zgjohesh apo të ngrysesh, thuaj: O Zot, mbështetem në ty nga dembelizmi, mërzia dhe mjerimi. O Zot, mbështetem në mbrojtjen tënde nga pesha e borxhit dhe nga zemërimi i njerëzve." Po të lexojmë me kujdes mesazhet që përcjell pejgamberi alayhis salam në këtë hadith të tij. Vërejmë se lutja duhet të bëhet në pozitën e ibadetit. Në thënien e tij profetike, ishte ulur në xhami në kohë jo të namazit. Kishte për qëllim, ishte një kohë për të qenë në vendin e punës, duke kërkuar rrezikun e tij për veten dhe familjen e tij. Dhe kjo është një mënyrë dhe formë e ibadetit. Ndërsa në thënien, kur të zgjohesh apo ngrysesh, kishte për qëllim duaja për besimtarin është garancia e qetësisë dhe gjallërimit e aktivitetit njerëzor. Duaja nuk duhet kuptuar për njeriu si një viz tranziti për të arritur atë që ai kërkon. Nëse njeriu lutet me sinqeritet, Allahu xhaleshanuhu do t'i përgjigjet, ose duke shpejtuar përgjigjen, ose rezervuar për më vonë sipas asaj që ka përcaktuar, ose duke ia zëvendësuar me diçka më të mirë se ajo që ka kërkuar në duan e tij. Duaja e sinqertë për besimtarin është arma më e fortë e tij. Ajo mbetet për herë derë hapur e shpresës në mëshirën e Allahut subhanuhu dhe komunikimit me të. Allahu i madhruar na ka sjell shembuj të shumtë në Kur'anin famullart nga jeta e pejgamberëve, njerëzve të mirë ku ju drejtuan kësaj dere për të realizuar dëshire e tyre. Në surën Isra, nga jeti 83 dere të kaji 90, Allahu Subhanehu ka përmendur jetën e tisa pejgamberve duke urdhëruar për të sjell kujtimin e tyre në mesin e shoqërisë në të cilën jetojmë. Dhe ka thënë: "Përkujto edhe Ejubin, kur ju drejtua Zotit vetë me lutje, me gjeti belaja e ti jeme mëshirusi ndër mëshirusit, e ne ju përgjigjem ati nga mëshira jonë, ja hoqem ato vështërsi që kishte, i dham familjen e ti dhe aqë sa ishin ata, dhe e bën përkujtim për të devotshmit. Përkujto edhe Ismailin, Idrizin dhe Dhulkiflin, që të gjithë ishin të drushëm, ata i përfshim në mëshirën tonë se ishin vërtet prej të mirë. Përkujto edhe atë të peshkut, Junusin alayhis salam, kur doli i hidhuruar prej popullit dhe mendoi se nuk do të vijë në punë ngushtë, por në rrsirë ai tha: "Nuk ka zot tjetër posteje, ti je i pastër, nuk ke të meta, unë i bëra pa drejtësi vetës, ne ju përgjigjim atij, e shpëtuam nga tmerri, kështu i shpëtojmë ne besimtarët." Përkujto edhe Zekriajin, kur e luti Zotin e vet: "Zoti im, mos me le të vetmuar se ti je më i miri trashëgues pas çdo kujt." Ne i pranuam lutjen e tij, i adhuruam atij Jahjain dhe i përmesuam bashorten atij. Ata përpiqeshin për punë të mira, na luteshin duke shpresuar dhe duke u friksuar. Ishin respektues ndaj nesh. Duaja në jetën e besimtarit është shoqërusja më e mirë e tij. Ajo është shoqëron në rast të gëzimi e hidhërimi, ku zgjen shoqërinë e saj, pa tjetër që ka marrë edhe përgjigjen për të. Të gjithë kemi nevoj
për të bërë lutje Allahut Xhelashanuhu, shoqëruar me falënderim për mirësitë e shumta që na ka dhënë. Kur këto mërsi i humbasim, atëherë u adim vërtet vlerën e tyre. Besimtari nuk e humbet asnjëherë shpresën tek Allahu Xhelashanuhu. Dhe në këtë kontekst, Allahu i madhruar në surët Hud, në ajetin 107, urdhëron dhe thotë: nëse Allahu të provon me ndonjë të keqe, atë s'mund ta largoj kush poshtë ty. Por nëse dëshiron të jap ndonjë të mirë, s'ka kush që të mund të pengoj dhuntinë e tij. E shpërblen me të atë që do nga robërit e tij, ai fal dhe mëshiron shumë. Të dërguar vëllezër e motra besimtar, të gjithë ne duhet t'i lutemi Allahu Xhelashanuhu të përgjigjet dhe të bindur në përgjigjen që të largoj të keqe që ka vështërsuar në ditët e sotme jetesën e shoqërisë. I lutemi Allahut që t'a falë gjunahet dhe të jemi në mëshirën e ti, të kthehemi nga dera e pendimit dhe sinqeritetit në marrëdhëniet me të dhe të veten e shoqërinë në të cilën jetojmë. I lutemi Allahut që për muaj dhe të hirë të muaj të shenjtë të Ramazanit të na bëj të mundur faljen në xhamat, në xhami. I lutemi Allahut që për hirë të mirësisë së tij që na ka dhënë të shumta, ti vazhdojmë të shijojmë ashtu siç ka dëshuar për të gjithë krijesat e tij. Ju falenderoj për dëgjimin dhe lusim Allahun Xhelashanuhu që të jemi prej atyre besimtarë që marrin shpërblimet në lutjet që i drejtohen. Jam me Yusuf, Rabbuna wa ni'mal nasir ila Rabbuna, walhamdulillahi rabbil alamin.